Ngjarje tragjike vritet 30 vjeçari shqiptar në Londër. Një 30 vjeçar shqiptar është vrarë me thik 2 ditë më parë në Londër. Mësohet se Olsi Kuka, nga kurjeni fierit, është goditur disa herë me thik në zonën e Barnet të Londrës duke humbur jetën. Pasi shkuan në vendin e ngjarjes, policët arrestuan 3 persona, 2 djem, njëri 33 dhe tjetri 24 vjeç, ndërsa dhe një vajzë 24 vjeç. Policia thotë se pavarësisht dërgimit menjëhershëm në spital, i ri undoroi jetë mes plagëve të marra. Hetimet vijojnë për gjetjen e shkakut të sherit mes tyre që çoi në vrasjen e 30 vjeçarit shqiptar.